Përshëndetje për të gjithë. Biografi e politikanit. Me kripe biber, gjithnjë i kanë dhënë bukun, kur nuk kanë përdorur birunin as lugën. Këpucët i mbaja gjithherë të ilustruara, ndërsa çorapet prode të armuara. Isha pak animik të ftoftit në se duroja. Pijamet e natës ditën nuk i ndroja. Kjo për mua ishte pjesë e biografisë. Ç'është si numër dot kate të shtëpisë. Meritore për këtë është vetëm politika, ndaj u jam i njohës nga Vukadallëku Ika. Kjo nuk më mbetet biografi ime e parë. Nuk do t'jem pasit kolegë parlamentar. Ti faleminderit. Poezia më bën titullin Autobiografi. Ishte dimër me arçar kur usolla në jetë, kështu me tharë më vonë, fëmi mashkull i kwartë në familje. Bilat hotla u bo kumbara end, miku e mësafiri i konakut. Prore ishte hapër oda për të, kur shpekton të nga hotla në përkullën e mbretit, ditëve tregut gjilat. Burri mësteqat me bles e shallë rreth kresë. Në shtëpinë e resi 10 vjeçar, deza i pari zjarën në vatër, thonin për mbarësi. Natën pa të ndalë për shtëpisë së vjetër, edhe kjo thonin për mbarësi. E që jaket në jetë më shpunë gjithka, e asë nuk mbeta mashkull i vetëm i shtëpisë. Nuk lejo asë këtë jetë kumbari i fëmijëve të mi, për shpresën, fitimin, shpëtimin e të utën kumbaru vëra unë babarë. Qielli pa fuqishëm. Qielli ngrysur, se po prishësh ftyrë, vetulla, qerpik. Hajde në shoj atë shi që është lotëzimi, qka po pretë? A pak po duke njëzit të poshtë të dëshpruar, e ti vetëm po ndez zjarrin pa nevojë dhe nuk po shua neti. Pse nuk jetë ide këti veni qysh me ndryshue, e me i përngja shtëpive të afërta me ne? A nuk mund t'i bashkosh bile 2 a 3 yje e me në ndryque me ecë për para pak më shpejt? E ti kje me bëllëk dje i qysh na ka thonë mësusja astronomisë. Kje rrugë e kremvrimash për plot e skujtosht na vësh do një të petko që atje. Pse prish motin brenda ditës se nuk përkujdesesh për njeriun? Bile dhe kafshët e bimët janë të zhgënyra në ty. Ne sa herë që jemi të zënë gosht, këtu poshtë, ngritim sytë lartë ka te. Ama dhe t'i shfaqesh arrogant sa të duash. Në prani tonë dhe janë zhdukur dinosaurët prej gurve to. E në sytë e to kanë punuar shklevrët punë të rënda për tempojt e princërve idiot. Nga duart e tua kanë rënë copsat më dha dhe në kanë rritur nivelin e ujit. Nga britmat tua kanë dalur zhurma misterioze në Prishtinë që kanë shqetësuar në natë 7 zonë, e s'kanë pushuar celularët me ora 2 natës për flike atë natë. Janë qëmtuar fëmijë në fushat hapura të obduksionit, as të vjen tërë prej kryqëzatave, armenve, masakrës së Gjilanit, Tivarit, Srebrenicës, Prekazit. Pse nuk i brojtë e 2 zoqët e të të larë që puthitëshin me ty me 11 shtator, pavarësisht se kush i gjuajti me lastët. O qielli zi që s'keni fellë mbarim. Pse nuk na tregoni se kush fshihet pas jush? Kush na mbikëqyr nga atje larg? Kush po i vë kamerat në orbita? E po qeshet me lojën tonë këtu poshtë plot tragjedi. O qiell, pse u patëm korritur për pak edhe ne? Kur vinin prej juve disa raketa që kanë ndryquar qytetin tim, e nëna na mori si të vegjël na dërgoi në podrom nga frika se nuk po dinim që po bëj me jetët tona. O qiell, pse nuk u përmbajtëm nga hakmarrja për pak edhe ne, e i përlëtëm disa duar me gjak. O qiell, nuk e di pse po kërkojmë të jeni mëshirshëm, me pas pasur një fuqi kishin ndihmuar edhe vetes. S'kishit pasur për plasje gorësh me beshte pa beshte dhe atje lartë. S'kishit pasur goditje forcash në hapësirat lira kozmike. Qielli pa fuqishëm. O qielli pa fuqishëm, e di që keni vujtë të mdha dhe jo, se nuk po mundi t'ja bëni qarën as vetës. Qielli pa fuqishëm. S'di pse profetët na kanë thënë se jeni ashtë të përsosur. Mashtrimi madh, qielli vogël. Faleminderit.